Ndaj këto, duke qenë se janë karakteristikë shqiptare, atëherë neve nuk kemi dalë akoma me t'i përputhemi kërkesave tregut, që do thotë nëse neve duam të jemi konkurent në treg, ka dy element thelmëtar, kosto edhe cilësi. Pra neve duhet investojmë të këto produkte. Dhe kjo qasje e cila është shumë ngusht dhe jo qasje vizionare, nëse do t'i referohemi politika publike, sjell të gjitha këto efekte që ju tham, prandaj themi që nuk ndihemi shumë të habitur që rezultojmë në këto nivele, që jemi në nivellet më të ulta në rajon, pa menduar. Po, është pak raport i çuditshëm, se nëse shikon edhe vendet rrotu, për shembull, Bosnia e ka 66 euro për hektar dhe 60 euro shkojnë mbështetje për fermerin, 6 euro shkojnë për administrimin e këtyre parave. Në Kosovë jepen 69 euro si mbështetje drejt për drejt për fermerin dhe 54 euro të tjera shkojnë për administrim. Dërse mesatarja e Bashkimit Evropian është 426 euro në total, nga të cilat 274 euro shkuan mbështetje direkte për fermerin. Nga 274 euro, që është mesatarja e Bashkimit Evropian, ne kemi 3 euro. Do të thënë janë shifra pak të çuditshme, se të gjithë rrotullohen në këto raporte, vetëm raporti jonë është totalisht i përmbysur.